Të vej. Edhe i me këtë telefon që mba në dorë, arrin të identifikoj të gjithë flamujt e shteteve. Nisë. Francë. Ottawa. Amar Lenjani, 6-vjeçari nga Karaqeva e Kamenicës, është fëmija superior i cili di të flasë 7 gjuhë të botës. Përpos Shqipës dhe Anglishtës, gjuhë veçanë për të janë edhe Rusishtja e Greqishtja. A ve vege de gjijo, shreze i ne krapnaje, ka el em e një opi. Amari, cili duke se është poliglot, di edhe të shkruaj, shumë mirë gjuhët që i fletë. Zhvanja, ure drazit. Qëka do me thonë kjo në Shqipë? Urime ditë lindjen. A i madja dhe pse është 6 veçar, arrin të di se kush udhëheq me qeverin e kush është edhe presidenti Kosovës. Ramusha Aradin, Hana Aradinaj. E presidenti Kosovës kush është? Hmm? Ashtë e faqi. 6 veçari superior din që alfabetin e gjuhës anglize, ta shprej edhe në gjuhën e shenjave. A, B, C, D, E, F, G, S, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, Z, U, V, W, X, Y, and Z. Vijimi i mësimeve në klasën e parë tashmë për të nuk është interesant, sepse ai ka dëshirë të jetë dy klasë më lartë se sa që është aktualisht. E kjo është vërtetuar edhe nga psikologët të cilët ja kanë matur atij inteligjencën. Inteligjenca e 6 vjeçarit është 131 IQ. Prindërit tregojnë se djali i tyre është i veçantë, qyshkurisht edhe më i vogël. Amari, kur i ka pas 4 vjet, ka ditë me fol, ka fol anglisht, edhe ka shkru anglisht, shqip, prej moshës 4 vjeçare. Madje ajo tregon se rekomandimi mësuesës së Amarit ishte që të bënte një test psikologjie. U konë fëmijë i veçantë, edhe mësuesja ka propozu me a bo testin e inteligjencës dhe e kumë qënë gjilan, ja ka bo se vdije jashore Ramadane dhe i qëja i ka dal 131. Dëshira e Amarit është që kur të rritet i shërbeja dhejut në uniformën e ushtrisë e Kosovës.